Shpesh herë diskutojmë në studio të dashur miq, por padyshim diskutojmë edhe nëpër tavolinat tona apo dëgjojmë të tjerë që diskutojnë në mundësinë që një luftë më e madhe se ajo që po ndodh midis Rusisë dhe Ukrainës mund të jetë duke pritur Europën, duke pritur edhe përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por gjithashtu edhe shtetet e largëta të Kinës dhe Indisë, pse jo. Por ku qëndron e vërteta? A ekziston mundësia apo jo që të kemi një luftë? Unë këtë përgjigje nuk ta jap dot, unë mund t'i referohem vetëm deklaratave që janë bërë së fundmi, duke nisur që nga ministri gjerman i mbrojtjes, i cili edhe bashkë me ministrin suedez të mbrojtjes Bolin, ata kanë kërkuar qytetarëve të vendeve respektive që të jenë të gatshëm në rast të ndonjë ofensive të mundshme të Rusisë edhe në shtetet të tjera. Kujtojmë që këto deklarata vinë pas asaj të admiralit Rob Bauer, admiralit të NATO-s, i cili u shpreh se paqen nuk duhet kurse si ta marrim të mirë qenë. Nga ana tjetër ne duhem shojmë pak edhe situatën që lidhet me Shqipërinë. Kujtojmë që Shqipëria ka rritur buxhetin e saj për sa i përket armatosjes edhe mbrojtjes dhe platforma Global Firepower, e cila çdo vit bën vlerësimin e fuqisë ushtarake për 145 shtete të botës, aktualisht ushtrinë e Shqipërisë e ka renditur në vendin e 90, duke fituar kështu një pozicion më shumë në raport me vitin e kaluar. Ndërsa ajo e Kosovës, mos gabohem, është renditur një vend më poshtë krahasuar me vitin paraardhës. Pra Kenya ishte më lartë se ne, me sa pash. Ishte më mirë nga ana ushtarake se ne Kenya. Po, edhe vendet të tjera mund të jenë më mirë se ne. Çështja është, a po përgatitemi edhe ne apo jo me idenë e një konflikti të mundshëm. Këtë do diskutojmë me Zaxha Islamin, avokatin që kemi të ftuar në studio, mirëse erdhe, Shpend Gashi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe Dritan Goxhaj, ish luftëtar i ushtrisë shërimtare të Kosovës. Mirëse vjen. Kënaqësi. E nisim bashkë Gashin, nëse na jep një koment për deklaratat e bëra nga dy ministrat e mbrojtjes, qoftë ai gjerman, qoftë ai suedez. Janë pra lajmërimet mirëfillta? Një gjë është e sigurt që nuk kemi në rrafshin e konspiracionit, sepse ata janë ofiqë. Pikërisht. Në fiqet më të lartë. Janë zyrtarë. Janë zyrtarë, dhe në qoftë se flasin zyrtarët më të lartë NATO-s, aleancës më të madhe ushtarake të Atlantikut Verior, atëherë absolutisht që ka mesazhet kodifikuara dhe totalisht sekrete. Shiko, këto nuk ishin mesazhet të kodifikuara. Jo, janë të kualifikuara sepse ata thonë duhet përgatiten. Kur thonë duhet përgatiten, jes, të lutem, se stop është fjalë madhe, të kërkoj falje. Miq. Bëni gati shkrepset, dridore, bateritë të keni me vete, duket më shumë si një gjë. Ideja është në qoftë se na ndodh, po pra, në qoftë se na ndodh, duke parë edhe eskalimin e situatave në fronte të ndryshme, nuk duhet gjendemi të papërgatitur. Dhe është rregull ushtarak, mund ta shpjegoj më mirë kolegu, që duhet ta përgatitesh edhe popullin, po edhe rezervistët, që duhet të jenë gati, sepse biles duhet të jenë gati edhe psikologjikisht për pasojat ekonomike, për shtrëngimet ekonomike që ka lufta. Qëndron, bukur. Dhe një pyetje tjetër më pas se zgjerojmë bisedën. A mund të jetë kjo deklaratë jo për të informuar qytetarët e Europës apo të NATO-s, po për të jetë, është mesazh që po i thuhet palës tjetër që ne po i bëjmë gati këta për luftë. Mund të jetë në një thonjë za luftë e ftohtë. Ideja është lufta e ftohtë ekziston. A mund bëhet presioni duke i vendosur frikën qytetarëve tu për të presionuar Putinin? Nuk më ha mendja se ka logjik kjo lloj presioni që mund i bësh Putinit, sepse Putini është vendosur, apo vetë bloku lindor është i vendosur në pozicione për luftën. Dhe në thelb, pra ata janë në luftë. Në thelb në spektrin tim, siç e kam parë në fillimin e këtij konflikti, është që pretendimet e Rusisë janë që këta na janë afruar në tokën tonë, në kufi, dhe sulmin e parë të armatosur me operacionet speciale e ka bërë Rusia. Pra Rusia nuk e ka pasur problem që të ndërhyjë ushtarakisht në momentin që incinohen interesat e veta. Dhe nuk është se ka problem do mobilizohet Britania Madhe apo nuk do mobilizohet Britania Madhe, sepse vetë buxheti i Rusisë për të hedhur është shumë fish herë më i madh se sa, pra skenarin e kanë gati. I Britanisë dhe rezervistët që ka Rusia janë shumë herë më të mëdha, shumë fish më të mëdhenj se sa rezervistët që ka vetë Britania Madhe. Kështu që nuk besoj se është një lloj forme presioni, por kjo është si thua induktimi psikologjik një radhë parë, sepse lufta nuk bëhet siç e kemi parë në Hollywood. Kur thua induktimi psikologjik është që ti përgatisim psikologjikisht qytetarët që mund të përballemi vërtet me këtë. Ta përgatitesh për më të keqen. Okej. Ta përgatitesh që nuk mund të luftojnë dot për drejtat e ndërkombëtare, konventet ndërkombëtare, drejtave të njerëzit, pra sepse në luftë nuk ke pse të shkel një e drejtë, s'ka problem sepse jemi në gjendje jashtëzakonshme. Mos përgatiten që të ketë një politik demokratike, sepse lufta synon stabilokracinë, jo demokracinë. Pra duhet konsoliduar pushteti i brendshëm, duhet të jetë në kohezion. Dhe këto mund të përdoren elektoralikisht nga
qeverit aktuale të cilat janë. Pra, mund të shkelen, mund të fillojnë të shkelen të drejtat e qytetarëve me idenë një lufte, pra, ose të një konflikti që po na afron. Absolutisht po. Okej, ta që ti përfshim të tjerë. Zaça e pash po po lëvizje kokore goje. Ta filloi çik me një anekdot shqiptare. Shkurt ama. Dikush vajti te pritte dhe i tha më bën një duvaj, tha se më kam minj në shtëpi. I tha, hajde nesër merre, i tha, vajti të nesër në mori atë duvan dhe i thot, unë këtë ta bëra, i thot, po, për siguri, maje dhe maqin brënda. Pra, që është macja që do të mbroj nga mitë, jo kjo ime. Deklarata të kjo, unë këtë i për këthej, që ne duhet e imi të përgatitur për luft në gjithdo moment. Do vija, po së vi, unë mendoj që nuk do ketë luft në Shqipëri, nuk do ta prekin Shqipëri, sepse Shqipëria mbrojt, praktikisht mbrojt në Amerika. Duan apo s'duan ata. Kështu që jo nga NATO, por nga forca amerikane, jo nga forca. Se Amerika do jetë avokate për fshinë disa vatra luftre në përbotë, merret me Shqipërinë. Amerika ka politikën e saj dhe ka vinin e saj të politikës jashtme dhe të mbrojtjes së saj apo të ushtrisë. Por di këtë që të them që në Shqipëri nuk do ketë luftë. Okej. Po në Ballkan? Po në rajon? Në Ballkan mund të ketë, në Bosnjë dhe në veri të Kosovës. Po do marrin përgjigje merituar. Po bën një gjë të tillë, automatikisht Beogradi bëhet hi. Beogradi bëhet hi. Me që jemi këtu përpara se të shkojmë te Dritani. Vetëm disa informacione se më ngacmoj me këtë Beogradi bëhet hi. Në këtë renditje që unë përmenda pak më përpara, në të gjithë nga të gjitha vendet e rajonit të Ballkanit, Serbia rezulton me pozicionin më të mirë nëse mund ta quaj kështu. Renditet e 56-ta me 1.5 miliard dollar investime për mbrojtjen mbi 13.000 ushtar aktiv, etj etj, nuk po zgjatem tek, por ka pozicionin më të mirë nga të gjitha vendet e rajonit sa i përket fuqisë së saj ushtarake. Shikoj, duhet kemi një parasysh, renditja e këtyre shteteve në këtë global firepower, që thonë ju, nuk ka të bëjë vetëm me aftësitë luftarake ose me armatimin që ke. Pra, bëhet një analizë komplekse të çështjeve ekonomike, të shpenzimeve ekonomike që bën ai shtet për ushtrinë atë vit dhe Shqipëria ndaj dhe ka lëvizur sepse Shqipëria ka rritur shpenzimet ekonomike për ushtrinë në këtë vit për arsye se ka blerë ato dronat, ka blerë edhe ca armë tjera dhe duke rritur këtë, ajo ka rritur një shkallë. Por nuk do të thotë se është një vend i fuqishëm, sepse po ta shohim, ajo renditje atje nuk është reale. Pra, unë do të marrë vetëm një shembull të thjeshtë. Aktualisht kemi Afganistanin, për shembull, është 125-ti, duket, 115-ti. Okej. Shqipëria është 90-a, por ama po ti shohim, Afganistani ka aktualisht 157.000 forca ushtarake, të gjitha forca luftarake të dalë nga lufta, pra 20 vjet luftë, dhe renditet... Pra ka 20 vjet që bëjnë luftë. Po, dhe renditet aktualisht, vendi i katërt në botë për pajisje ushtarake, sepse gjithë vendet e NATO-s kur ikën, në 2019 i lanë të gjitha atje. Pra, por ama, ata nuk kanë shpenzime ushtarake tash i për momentin, dhe duke mos pasur janë vendin e 115. Kështu që kjo renditje politike, pra, të gjitha lidhen forcë reale. Pra, lidhen me gjeografinë, lidhen me financimet, pra nuk janë realistë. Po nëse krahasojmë kështu siç the ti, ne me sa atëre neve kemi dhe me forca sa kemi, do të kemi gjë. Kjo faqe, pra, kjo faqe. Mund të qindaku, pra. Kjo faqe merr parasysh deklaratat publike të ministrive për kace, pra. Po të rrezosh deklaratën publike të ministrisë tonë, atje thotë që neve kemi 5800 pjestar ushtarak, por realiteti është që neve kemi vetëm 3.000 forca ushtarake të armatosura. Vetëm 3.000? Vetëm 3.000. Ata të tjerët s'kanë 2.335 ushtar aktiv, thonë. Po, pra 3.000, me gjithë oficerë, me gjithë ta. Vetëm 3.000. Po, e kuptoj. Por atje faqja zyrtare thot 5.800. Okay. Pjesa tjetër janë civil që punojnë në ushtri. Pra personel ushtarak. Pra dhe psikolog, por, doktor, mekanik. Aktualisht të gjithë. Por me armë në dorë, kemi vetëm 2.335 që ka atje. Çka do thot një numri vogël? Absolutisht. Pra, si fuqi zjarri, nuk krahasojmë me askënd. Ti që je mirë situatën dhe në Kosovë dhe në rajon. Kosova ishte ulur, por gjithmonë i referohemi ka ulur buxhetin, do të thotë, nga ana ekonomike. Por nuk kishte llogaritur. Por ama në personelin ushtarak sipas të dhënave gjithmonë zyrtare janë të gatshëm 7500 persona, përfshirë këtu dhe rezervistët. Jo, atëherë do të kemi një parasysh. Pavarësisht se Kosova thotë rezervist, Kosova nuk ka ligj për rezervist. Pra, nuk mund të përfshijmë rezervist kur nuk kemi ligj për rezervist. Po mund të përfshihet, mund të përfshihet e shpirti në ushtarak i një kombi. Jo, nuk përfshihet në atë aspekt, sepse po të ishim në atë aspekt, dhe duhet të përfshihim edhe ish pjesëtar të ushtrishëmtarë të Kosovës, që kanë fatë duhet të përfshihen. Okay. Po gasim nuk e futo. Edhe Shqipëria nuk ka ligj për rezervist, sepse që të kesh ligj për rezervist, duhet të kesh një ushtri të rregullt, pra ushtri me pa pagesë, ku vinë, bëjnë shërbimin ushtarak, mbarojnë shërbimin e detyrueshëm dhe pastaj këta për një periudhë kohore. Greqia janë rezervist. Siç ka Greqia, ka rezervist, Serbia ka rezervist sepse ka Ka pasur, ish ushtarak. Ka pasur shërbim të detyrueshëm deri para 10 viteve dhe ata që kanë mbaruar ato vite tashmë janë 30 vjeçar dhe ai është rezervist. Kurse këtu neve është i nevojshëm mendon në Kosovë dhe në Shqipëri një ligj i tillë për rezervistët? Në kushtet pra, duke marrë parasysh
kushtet që kemi, duke marrë parasysh këto rrethana të cilat mund të sill, mund të vinë në të ardhmen për konflikte rajonale të vogla, pra. Kështu, për plasje të vogla, do të ishte mirë, por ama kjo është një diskutim tjetër për arsye se kërkon ndryshime ligjore, kërkon ndryshime në ekonomi, sepse nuk është se rrethana të kërkojnë ndryshohet edhe ligji. Qoftë edhe me 100 veta. Por shumë e vështirë të gjesh rrethanën ekonomike dhe normalisht neve kemi edhe një pjesë ushtarake tip komplet ata 2300 forca ne kemi me pagesë. Pra nuk i kemi punëtar. Ata janë punëtor ushtar. Janë punëtor ushtar. Tashmë nuk mund ta heqim atë dhe të vendosim të. Pra duhet gjetur një ndërlidhje midis të dyave. Por ama do ndryshime shumë të mëdha dhe do një mbështetje të madhe ekonomike e cila nuk mund bëhet brenda vitit. Mund t'ju bëj një pyetje e cila normalisht në këtë moment lidhet me rrjetet sociale, mos u duket si dytësore, po ta analizojmë. Në rrjetet sociale, shqiptarët në përgjithësi shprehin gjithmonë një gatishmëri. Gatishmëri. Çdo të thotë sa reale mund të jetë kjo? Këtë janë thashë theme apo shumë për të luftuar? Për të luftuar. Çka është nga momenti në çfarë ndodh? Çi do të thotë nëse Shqipëria do të cënohet në vërtet do të jemi një komb i cili zbret në terren? Apo do një moment lufte të përmbys gjithë botë kuptimin tënd të deri atëhershëm, deri në atë moment që pëlqet lufta. Nga plasja e luftës psikologjikisht njeriu bëhet tjetër gjë. Bëhet një armë luftarake për të mbrojtur shtëpinë, truallin, fshatin njërin tjetrin. E para, e dyta, ne kemi një plus që se kanë këto shtetet e tjera. Që është? Ne kemi malet, ne kemi terenit të tilë që nuk mund të pushtohet i gjithë vëndi. Mund të bëjt dëmë në qytetet fushore, po ne në rrugët tona që të vinë Shqipëri do kalonë për në Lugina dhe në për rrugë malore. Nuk vinë dot. Veç kësaj... Ska nevoj të vinë ata. Veç kësaj... Ata ska nevoj të vinë të dërgojnë dronet. Dronet, shiko, për dronet është gjetur ilaci dronëve, eliminohen me raketa, ka mbaruar ajo punë. Dronet dhe tanket... Se kësha dëgjuar këtë gashi, ilaci dronëve. Po pa tjetër. Janë ato raketa si qëhen ato... Javelin. Javelin. Antitank, antiraket. Antitank dhe antiraket. Pra është zgjidhur problemi, sot më shumë luftën e bëjnë armët. Por ajo që ka mund garanci dhe që e them me bindje të plotë, është që Shqipërinë e mbrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gashi? Tani, a janë të gatshëm njerëzit që shpallin patriotizmin e tyre në rrjetet sociale kur plasin luta? Në një konflikt real, po. Nuk është se... Në një konflikt real varet nga psikoza. Që do të thotë... Përmbyset psikologjia e tëra. Saj a kalon panik, a bësh quisling, a vete bën kontraband me pushtusin për t'i shit cigare për me mbajt familjen. A delë si u që kaja... Ka shumë element. Ka shumë element. A bën luft guerilla se varet nga ndërgjësimi që kemi... E kaluara... Një do të tregu i zi, pas te e shumë gjëra. Një sekund, do shkojmë dritam. Ta marrë logikën. Ideja është, me ajsa kam parun, presionet që vinë nga rrjetet sociale, këto deklarata që vinë nga rrjetet sociale, dhe këto patriotizma që vinë nga rrjetet sociale, gjenezën e tyre kam pas gjithmonë të rreshme. Që do të thotë, sa herë që kemi parë patriotizm, nuk e kemi parë patriotizm e real. Sa herë që kemi parë të deklaratet e luftës, dhe më thënë, këta e lidin urejtën me Serbinë dhe me Greqinë. Nuk e se e shikojnë luftën si luftë që po na vjenë apo diçka e tilë. Se si mund të afektohet në spektrin tim në Shqipëri lufta, do jetë vetëm e vlezritan të Kosovës. Pra, aty është thëmbra Akilit e gjithë Balkanit edhe në Republika Serbska. Pra, nëse ndodhë konfliktin në Kosovë, si do reagojmë ne? Neve jemi të rrethuar nga NATO-ja. Turqi, Greqi, Macedoni, Kosovë, Malizi. Kush do vitek neva? Mund të mbetemi këtu se kemi patur tëftuar që kanë argumentuar që në fakt shqiptarët nuk i dolën për zotë në 99-ën, duke marrë pjesë në luftën e UÇK-s. Shumë pak për i tyre shqiptarët e Shqipërisë morën pjesë. Jemi të deklaratat e patriotizmit, patriotizm deklarativ, më shumë se sa patriotizm vërtet. Nga vitin 1998, dhe në fund të vitit 2001, shqiptarët bën tre luftra për 4 vjetë. Dhe në këto tre luftra, gjithë numri i atyre që morën pjesë në këtë luft, nuk e kalon shifrën për 25.000 vetave. Dhe këta 25.000 veta... Përfshirë datat Kosovës, i përfshirë gjithë, për Maqedoni e Periu, Kosovë... Luft bëm në Kosovë, luft bëm në Preshev, pra, bëm luft Kosovë, një vit, bëm luft në Preshev, një vit, bëm luft Maqedoni, një vit... Pra, tre luftra, 25.000 vetë gjithë. 25.000 vetë dhe këta, 25.000 lëvizdin në këto tre luftra. Batalionet. Pra, dhe kurse nga Republika e Shqipërisë, erdhen në to tre luftra, vetëm 156 veta. Pra, ndaj përdojmë që e kemi një shëmbë dhe në atë kohë... Pra, ndaj të pyeta. Dhe në atë kohë kishim dalë nga 97, ishim më të përgatitur psikologikisht për luftë, sepse gjithë e kishim kaluar një njërë, pra, gjithë kishin armë, gjithë dini të abërdonin armën,
dhe nuk erdhën. 156 veta kanë marrë pjesë. Vetëm nga rrugë e Shqipërisë. Propagandën e jashtëzakonshme që është bërë kundër UÇK-s në Shqipëri, nga qeveritë shqiptare tash aty tyre viteve, që quajtën UÇK-n terroriste e anatemuan çfarë s'don. Kundër UÇK-s, një veprim antikomtar i shkajshëm. Shqiptare, jo. Që nuk mund të bëhej nga një qeveri shqiptare. Qeveritë shqiptare, jo, qeveritë shqiptare nuk e kanë etiketuar UÇK-n si terrorist, asnjëherë. Asnjëra qeveri shqiptare. Për këtë duhet të e ka anatemuar Sali Berisha mos e diskutoj. Po s'ka qenë pjesë e qeverisë Berisha. Po ke që politika është ndryshuar, po ke që politika është ndryshuar, por duhet të kemi të drejtë. Beson që ne dy gjëra shumë shkurt. Së pari, a duhet na trëmb fuqia ushtarake e Serbisë? Në këtë situatë dhe rrethana ku ndodhemi, që flitet gjithmonë më shumë dhe paralajmërohet një shkallëzim. Pra, ne këtë Shqipëri, për të trembur jo, për të trembur jo, të garantoj unë. E, po pyeset edhe Dritanin. Jo, nuk është çështje trembe, për arsye sepse Serbia aktualisht ka një kontrat me NATO-n dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës të bërë në marrëveshjen e Kumanovës të vitit 1999, në të cilën ata e theksuan pra ku ndodhen në ngjarjet e Banjskës, në 24 shtator, shefi i shtabit të ushtrisë Serbët doli të deklaroj që kemi një marrëveshje me NATO-n dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një marrëveshje e bërë në 1999, të cilët nuk kemi ndërmend mund ta shkelim, pra për çdo lloj veprimtarie ushtarake që neve duhet bëjmë në brezin kufitar me Kosovën ose në territorin e Kosovës, duhet të njoftojmë këforin dhe këtë gjë nuk e shkelim. Mendon që do t'i përmbahen kësaj? Absolutisht nuk do t'i përmbahen. Nuk do t'i përmbahen. Ja unë them po e deklaroj këtu, nuk do t'i përmbahen. Serbët janë të pabesë. Asnjëherë mos u besoni serbëve vepra ato që thonë. Të tjera thonë dhe të tjera bëjnë. Për ta mbyllur gashin. Frika ruan vreshtin, nuk është. Luft po jo, besoj, dhe kur, nëse. Besoj se do vinë metastazat luftës, që do ketë shumë konflikte. Mikrokonflikte do jenë paramilitar. Dhe duhet ta theksojmë edhe diçka, kemi pra grupe të vogla ushtarake, po jo zyrtare. Kemi një ushtar të UÇK-s, e di shumë herë më mirë se unë se kam parë luftën, ky e ka parë vdekjen me sy për ditë, nga 3-4 vjet. Po e di shumë mirë që ajo nuk ka qenë ushtria e Serbisë zyrtarja, ajo që ka marrë pjesë në luftën e Kosovës. Ata kanë qenë paramilitar të paguar si mercenar. Jo, jo, ka qenë si tanke çfarë ushtria e Serbisë totalisht. Unë kështu kam vetuar në Kosovë, merret dot, nuk mund të merret dot në ushtrinë e Kosovës. Nuk do të ketë një luftë siç e kemi parë në luftën e parë botërore, nuk ketë një luftë, nuk është luftra të vogla. Nuk është frontale, nuk mund të bëhet. Konflikte rajonale të vogla, lokale, pra si puna saj banjë, se do të jenë akoma edhe më të vogla, pra për prasje të vogla tila, për të krijuar... Nga smime në thonjza, po jo lufta si që kemi parë për filma. Për të krijuar idejën e pasigurisë. Pra në për trinqe, trupa, aviona... Kush e more, si nuk rajin do kemë. E more në Serbia përgjësim, nuk e more në Serbia zyrtare përgjësim për Kosovë nuk e ka marë. Ka shfrerë gjithmonë poshtë gishtit. Ne vetë gjithë dim që ato kanë qenë urdrat Miloševićit dhe gjitha këto tani janë urdrat Vučićit. Problemi është me procedurë. Do të thotë Miloševiç atëherë është justifikuar që urdhën e fillimit që mos ndodhte. Vim te fillimi, ato që thuhet një shkrepse, një çakmak, një dridore, një mthethash, çdo familje, çdo person duhet i ketë nga dëshmëri, si do i vi puna. Pra ne duhet jemi të përgatitur në një farë mënyrë, edhe psikologjikisht. Ajo deklarata e atyre të dy ministrave është më shumë për konsum politik të brendshëm brenda NATO-s dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, sesa për çështje ushtarake. Pasi nga aspekti ushtarak, Evropa dhe NATO nuk ka bërë asnjë hap në riarmatosje, asnjë hap në rritje të forcave të saj ushtarake. Por janë deklarata që bëheshin edhe gjatë kohës luftës sot. Gjatë kohës luftës sot, gjithë vendet e Evropës kishin 4 fish ushtri që kanë sot. Dhe edhe në atë kohë thoshim që çdo moment mund të bëjmë luftë me Rusinë. Pra një gjë është më e komplikuar se ka politika është gjithmonë në mes. Një sekond vetëm një gjë. Një sekond nëse. Problemi është që NATO nuk e mori parasysh se si do eskalonte konflikti i tretë. Pra, plasin e luftës botërore, që sot neve flasim, po bën luftime në lindën e mesme, Jemeni me Amerikën e gjithë me radhë, po bën vetëm nga Izrael-Palestin. Pra, arritën ta kufizonin Ukrajin Rusi, arritën ta kufizonin Serbi-Kosovë, i plasi bomba, pse, sepse është kërkesa genocida, aty po bëhet genocid. Dhe pakti dhe kontrata që ka bërë me Obama në para shumë vitesh, po do të ndoshta të rikthehemi në puntatat në vazhdim. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit dhe ju. Faleminderit që naftuat.